Alla. A jam të fol me gëzimin. A? Po, un... Që falem ma herë që shkrytë në biber. Po, dhe Habibi, po. Po, unë e rrë dhe pikë në kohë. Ta me bërë të shresh, ku e nevojli, jenë edhe pikë në kohë, të dhe pikë. Po, ku e ti? A me arë në kafe, a? A? Pse si në kafe? Aha. Ani dhe po s'podi, unë e ty nuk e njëva loj mi e prashtinën. Unë që të më parkim të malë jam. Tu... Dardaninja. Tu bani e sa të shilta që në gjyrbori. Po. Që të jam i parkum, së bile kumë në kjerim keq. Jam natë një kërësës në gjyrë e shilta, edhe të në gjyrbori. Apo vjen që të? Po hajt, në kapuj të mardim. Habibi be, Habibi baraktare, ti gjyre kare, mi gjabi, kësh për njo. Ha, qaj. Po. Po hajt, pra për presh, që të une, nështë nuk bërë nërë shumë. Hajt, lov jem se anes, këmë këthia që e dhe i kam... Këtë gjithë të funë ka shpija gjona, pra bërë më zvet, dhe loj i thash gruë, shumë ishë më shelë, dyqysh. Më shelë, dhe lajnë i kam e dhe themi. Jo po shkoj, se si t'hi në autostratë këtë e kam drejtë ta një mom. Po. Hajtë, lovjen. Hajtë, turit njëra. Hajtë. Kisho, lovjen. Po jube, a? Be bishej që vjen, sej. Pare, kom e morë. Tu nga ti dhe qeva dhe të e prit njënë që të... Më tha për një farë vizë. Jo, la vizja për tërmin. Jube vjen. Jere, shqiptarit, qëre? E pa parë sa e se ku ta prekës ka parët. Të ngovë dhe i vjen. E që të maskë se të policia s'po kryshin. Ha, ha, vanurë. Ha, ba. Ha. Ja nuk kam. Ja nuk kam, ba. Ha, ba. Je valoj. Termini. O, që e kum lonë me njonin, që të zgudzoj me lërgu për kjerët se e kum lonë keq. Tu mua tjeta. A jeti Habibi Baraktari? Po, unë jam. Unë jam a i gjallë e Termini, gëzimi. Po, a? A ti e? Po, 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 policia thamë të shpukurit. Ja, bra, hadë do anë më fërë. Se? Ja, se e kum lonë kjerën keq që kum parku. Ja, bra, hadë do anë. Vje ma merë marimonga të rimo, shkam që shkojnë shpe, o, bat. Së mundet marimonga me shokjera. Hadë do anë më fërëm që ti ma privat. Po, pse, be, bat, që ti që tu? Shumë shku e këshumë pika një kofa. Ja, ja, se unë nuk rrina për kofa, nuk hinë në për kofa. A, ku ke shpis, gjalli shpis, që se njëllë? Ja, nuk kam shepa, hadë... Pse për ma shti kërën, o gjallë? A ma unë në takëm, që për më prejkë qështu? Se kum një këtu në Prishtin. A ke për alarm e policisa? Jo, be qenë. Jo, be qenë të kishë plëtë që ka në kështu unë. Ngam? Hadë, ma shanin. A ma unë në takëm, a jetë i gëzimi, terminit, se kum një që këtu në Prishtin shka s'ko, se malmëj shikrohin këgjë shumë. Më bas më së merë në qofë se nuk jam jetë në punë vëmë. A kjo arë me bas tërminë për ambasodë? Po! Gjermanisë. Po që ato? Ta të thimë më. Ta të vishë në stasha kështë se kam shef. Ani ba që ani po... Qoj, nga... Si të në dhije, dhije, po më to... Ishtë dalë në folim shto se kam shef ma privatisht, mus me na po kush, mus me na një kush të folim... Ani hajtë ma në drikë. Shto, po, nga... A ki ata, kontrolatë me punës. Po e kom kërë që ty, po më ka do në fotë, jo bat. Më ka dole foti kësë e kontratë? Ja, duke me posë kontratën e punës, mas pojë. Gëm, a që shuve që në që e kam a që? Që ma ka që që të kontratë? Kushta ka që kontratë? Një dështë jemi ju për shëmërën. Thashtë muzika dhe mi bërë reklamë, hajë fërë. Gëm, që ma ka që reklamën, aje, ato... Kontratën, ma ka që mëti, po qështu une, të prëvu vetë, ju vetë se zdi s'marë vesh, po... Do sene, do shuk, do i prosi që asun ma zoshin terminin, e më ka kalua foti kontratës, po aje më ka thonë, gjoje dikën, paguje, unë ta që i kontrat 3. Dhe që pak jo. Ha. Urdo. Po, gëzimi për terminat ambasadës. 500 euro ka parë, dhe të një dhonë. Po, 500 euro për me qështi një listë, me qështi ty, me punu për ty. Ta një kur vjen konfirmimi, me epe edhe 5.000 tjera. Ndash zot një mos dash zinja të dhon gol gjashtë an të dhon një çelcet e gol gjashtë që ka mjerë çdo çelcet e gol gjashtë të më dhon ishmi apo termin.
Zotnia dona zona e interesu mase ce e interesu vjen Prishtinë taku me Dardani shto kam 500 euro ndash mos dash ditën e një. Ana mos son pengosh. Ku ka interes? Mi zabib ngom. Ti mos po do të më ja sa rrejt ajo ja shton. Baca, je serioz. Ja ja, serioz. Po se i thon Gol Joshin vet më mall. Po ta fjalën për një Farskënder, ai. Ah, çfarë ka mi klient tjetër, po. Ngom. Shumë pas ke klient. Kontroll. Kontratën e punës. Do të kaçi trenat në vijë veçkish, Allah të kruaj. Ty s'po të vij ka kur gjë Gjermania, hey, 10 vjet mi zon ka 5000 euro, 50000 euro, 5500. A 5500, ta hu pasha 500. Po, 5500 është më bon. 5500 për gjë. Që je interesuar? Që je interesuar? Po pashu jam interesuar. Unë ta baj terminin, unë aplikoj për ty, e shjele unë një email, e shjele një Gmail, e shjele unë Abe Baraktore. O ba, ca bon pak malirë se 5500, do të mi gjetë unë, o, dikon mi marë bërq. Nuk isha guxu me rreziku qështu. A mo e kom na foka, e kom punën e sigur na që kur qkej edhe e kom kontratën sigur na. Se ku mi marrë është o bërë 5500 euro. A fa kam pritë që një vjetë mi ka dole a fa të kontratë, që një vjetë kam pritë dhe se kam ujtë me... Po të provu online. Të provu online? A një banë e vetë prana se ta mërmenë. Ja, ja, vetë që me bëjë unë, me bazë bëjë. Kësha bëjë të i tash, po ngëm, po ta bëjsh ti. Qësh me ditu në që mu ka bëjë tirmini? Hadë shtu. Dirë shtu. O mi të të menë, bërë. Qërë. Mas pare, une aplikoj për ty e shjeli, une një e-mail në e mentonet. E pëse në temë një, une kam? Apo do me bo terminin për ambasohet Gjermanisë, aspo do me bo terminin? Po, pa zvaloj kur, ma shpet si shtas kom qërë. E, une aplikoj, 7 vetë vesh javën e kalume i kam zonë, 7 termine i kam zonë vesh une. Po, ha? Se e kone kam ekipin ten, nëjna si kallë, cente, në aplikoj për ty. Ani, e kam edhe një dërstë, a bën për të dytë? Ska problem. Unë e shjeli e-mailin. A mund është me apliku për 2 vjetë, a vishë për një? Aplikoj për të dytë, unë aplikoj. A po, e krymë? Po, s'ka problem. Unë aplikoj për të dytë. U mu mas porin vynë ka porin me dhënë ti mu 500 euro. Për me qëti unë e ty në sistem. Për me qëti në listë. Unë aplikoj për ty, vjen konfirmimin e mentonin, thirin telefon. Tham, hadhe mere konfirmimin, si vjen konfirmimi. Po, që e pasë. Qësh më të bisu, oba? Ha? Qësh më të bisu, unë? Qësh më të bisu, unë? O, ba, që, se se të sa njeri, sa ma trapozi, sa hojni u bo. 600. Ha? 600 termine, vesh që kjo shpirë ti ka bo. A 600 termine? 600 vetë, vetë ku dush për mu, vetë ti për gzim ambasada, vetë ti kanë dush, gzim ambasada të kanë zonë ti. Në ambasada gjema njësën e me ambasadorin, qështë parë? A, hinë atë si shpitonë për tërë? A, ja, asë në komunal. Qërë bas, për të bisej që e meri 500 euro, ma krysh punën, halal të grupës, ma krysh. Pra shukin. Pra shukin du të me fuhet që si ku marrë, në përvisht vjeta për tonë. Ha? Nuk kam. O, 100% ekipit sigur, po ti sa ma shpejt, për me qëti në listë, tu e janë 500, dash me shti i ata. Do më bëqë. Së unë aplikoj për të dytë, aplikoj për të bëqë. Ha? Me të mirë së unë të këthej. Vishë mështë. Vishë ka me bo lukëtje për ty. Po të kalëzëj me të rujtë zëtë. O, mund bëjmë pare. A, në ma mundë. Dhe, së unë po të japë që ka me lukët zëtën, zije termët në dëllën këtë dënjotin. Pa shra, krytë të fmirë se s'ka... Ja. Ma se me bo më më dalavim hinë hakë, baco! Se me gjo mirë në katonarjëm, anite, ne ma jeme të zetë adish. Ngo mërësone kam qësi si kur ti e, a disa studenti vjen të una, a disa doktorët i kam bonet, a me doktorat e elon mjekësi i shëndetësin të, a disa avokatët i kam bonet termina, una e të di... Qështë avokatë ka eqëna? A u, së të nekosh... Pa që s'ka probleme të kësi me kontestë... O, Mizabib, 170.000 njerëz janë të apliku në bason Gjermanisë me viza punë. Bilem të shëdi, të shka pulit të në pleshni me shku me punu atje. Për nërëshi, terminin e kitë sigurët, une Qëtash se gjenë mujnë e ashën, qëtash për këtë mujnë o kry. Mujnë e ashën më aplikoj për mujnë djetër. Po të kazoj se veç 2 minuta janë të nëshu sistemi, nuk e lojnë ma tjetër. Ha, di, shaka... E, po se përvu vesh. Shaka një e ka... Tamon, thame, e bëjshëm gotë aplikacionin... Ja, s'munësh. Tërët me lëshu, tha në najke. S'munësh. Ha. Se na i kina lidhje, që shtoj kina lidhje të Une direkt aty, une kam e sistem. Une kam e sistem, une nuk rajnë, nuk jam su me rajt kanë. Une kur tham po del jo, kur të thamë po, del po, 100%. Halal për të kru. E? Shqyqyr që pas ka halok, se unë ku pas menu që shqyqyr mo i ka rru dreqi. No. Mo s'ko as bjes, as ko fjol, po... A do me të bobe... Shqyqyr që ko që si njerë si ti, e halona mund të uka. A do me të bobe e në kujtë fmive tu? Se s'nuk ta rraj as të... Ja, të s'ki në rrujnë, të ta... Unë të mi të A jo? Nuk kam, se unë kisha bobe e në kujtë... O bashkë për në fmi të huj kalaja me bobe? Që ta mërmenja me bobe, unë e baj bërë. Ja, s'ki në rrujnë. A mo, rrajnë nuk dalë, që të numër.
prej 2000 nites. E ki ja? Që të numër kur në rrugë. A, ja, për bisej. Në dytë nasë me më thirën e të lemurën, nuk jam nëse kur do që kanë e gjithë nuk të pashelit telefonin. Ja, për bisej. Më thirën dytë nasë në të thamë alo orënë. Tuk se se pas ke në rrugë numër e për 2000 tes, po të kalëzoj për bisej 2000 nites. Se s'ka më rakë më rajtë. Po të bisej se ti mi pas hongën njerës dhe porët, mi pas rajtë. Ja, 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 a vez. Po hajt qitë më një. Vez një. Qitë. Kallë më si lesh në kjerë. Ajë se jam në shef, jam në shef se i ka bosa një 2-3 klienta sot. Bas, ljumë ja e nona i bobë që të pashka. Aaaa, shështu e ka mune. Po të kalëzëj. Shështu e ka mune. Ljumë kata. Për kitë polë, po nuk e bëj për vete, se sot për shtu pare. Mus, tu pare se në së më vynë. Veç po të kalëzëj drejt. E dhe unë e bolë shtije të kam. Se në kur gjo për vete? Po për që këto për lëgë të naunë? Lëmë. Kur gjo se kam për vete, apo më dhimë në rinjinja. Unë se më të shku për vete me zonë venë. Se brehem ja ka pasë a ba që më ka rru e këm hongër në dynjë onë. Qështu është, qështu është? Bashku shumica më ka metë edhe pak, po o, valoj, për thmi e kam. Krejt. Ja, siguru, venin e unë më këthy këto a pesur, s'moj më najtë të gjatë. Mos rreni këto as një vesh fmija politikajve, letë rrinë këto edhe politikajt letë rrinë këto. Ju tjertë as një... Ta zhë ti vrof, ta ta mëse nosh për i vrof. Ha. Vesh pa. Ha, po të shkrujnë, a? Që, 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 Antoni, a peshe? Po. Kjo i komunës Gjakovës është Antoni. Po, dy herë pas ka thirë. Po, urnë. Po, gëzim ambasada. 700 euro e kam me qitë në listë, me qitë në rendë. E 5.000 e kam kështu. Kur të vjenë konfirmimi, 5.000 vjenë pare, kështu në dorë. A në ljubë gjojnë ma lirë, para veç këme pëjtë edhe 3 vjetë, këme pëjtë të minë. A ma ti thamë, ti kam zënë. O, e shko! O bëti hova e kisë edhe unë. Ndash, në kanal, ndash, s'ka të termina. Qështë të shetë, shimi na mujën tjetër kësë metë vjenë konfirminu në numën ta me kam. Na i rënë këta, po po. Unë të thirin qatë numën. Numën tem, a të me të bëbë edhe hen kytë fmive tu? Ha, ha. Pasha kytë aty në fmive, tu. As natë nuk e nalë telefonin kur. Vish prit të zot me kona i rast në një qka. Unë... Hani bashkë, unë qërë u bo tërë, më zvanu në ma shumë që anës gjyre korë këmë shku. Hajt bashkë, për të një, e... Ndëmë. Në pashë në i kanë, bjeshë është të gjemë. Me në herë shukin kanë të ashtë, për qërë është për të thamë bosë. Ma bo fëtir minë, më bo fëtir minë, shku shë aqë. Një shumë për shumë mërë shumë. Një bakëshishë e kipi mirë. Së për të kalë qërë shka, veç... Sa ashtë? Kur të vinë për shumë e kini bakëshishë. Mos harro, ata, kontratër, ata... Ja i ma qënë njësër tre, me në herë. O kry. Hajt, ba, se. Hajt. Hajt për të minë. Tu, ha për du. Ja, fina,